Të ndëruar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi pikërisht tek zhvillimet sa i përket edhe procesit të Open Balkan. Kujtojmë se dy ditë më parë ka qenë një tjetër vizitë zyrtare, kështu e mbajtur në Tiranë mes kryeministrit Rama, Aleksandar Vučić, presidenti i Serbisë dhe kryeministrit të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev, në cilin janë diskutuar dhe janë nënshkruar një sërë marrëveshjesh në kuadër të këtij bashkëpunimi. Do diskutojmë gjithsesi në fakt për premisat që ka Open Balkan dhe për gjithë përfshirjen, por edhe nëse shkon paralelisht me procesin e integrimit me pedagogën dhe ekspertën për çështjet e integrimit, zonjën Klodiana Beshku. Mirëmbrëma Beshku, faleminderit për kohën tuaj. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Besoj i keni ndjekur gjithë çfarë është zhvilluar sa i përket takimit të radhës për procesin e Ballkanit të hapur të mbajtur në Shqipëri. Së pari është pritur me protestat, do doja një opinion tuajin, ndoshta ka qenë një nga nismat më të kontestuara dhe debatuara gjatë këtyre dy viteve për shkak edhe të mos gjithë përfshirjes, por edhe për shkak të mos një transparence konkrete. Si e perceptoni ju pritjen zyrtare, po themi, edhe të Aleksandar Vučić në Shqipëri? Po, e kam ndjekur me vëmendje, siç e thatë edhe ju, pasi në fakt prej vitesh unë jam pro në parim të bashkëpunimit rajonal, dhe për herë të parë kjo nismë, pavarësisht se ka dy vite që kontekstohet, është një nismë e cila në fakt përbën një veçori në krahasime të tjera të marra deri tani. Është një nismë vetë vendeve të Ballkanit Perëndimor për Ballkanin Perëndimor. Këtë e tha edhe Oliver Valerhi, komisioneri në fjallën e ti, përgjatë ceremonisë të fundit. Dhe përsa i përket kësajt, është e para prashërisi në këtë drejtim. Pa tjetër që nisma të tila do të kontestohen, në këndvështrimin tim kërkohet kurajo për çfarë do lloj bashkëpunimi në rajon, kërkohet kurajo, si që ishte për shumë me marrëveshjen e Prespës, mes Maqedonisë së Veriut edhe Cipra, si të kryeministrit të kohës, pasi këti nga ky rajon i ynë, ende tjetri perceptohet si armik, perceptohet si i huaj, dhe jo edhe për shkak të historisë, sigurisht, por nisma të tilla janë të ralla, pra, ose janë politikanët që i ndërmarin ato, marin përsi për kosto të mdha, përse i përket në drejtim të opinionit publik. Sepse opinioni publik në të tila raste ka tendencë të jetë emotiv, të jetë indjeshëm, dhe të perceptoj këto nisma si diçka që ka të bëjë me identitetin. Dhe kjo është mëse normale. Kështu që protesta në vetë vete pritej, her pas her janë thritur për protestat të tila, unë bajë mëndë vitin 2016 edhe kërë i ministri grek, më falim, ministri jashtëm grek, që erdi në Shqipëri u prit me protesta për prime ministrisë jashtme, pra janë të zakonshme, le themi, në Ballkan. Përse e përket fundit në Shqipëri, unë them që ishte e pritshme, por ndoshta ai që e thirri kishte pak mungesë legjitimiteti në këtë drejtim. Se? Duke qenë se, siç dihet, flitet për bashkëpunime të dikurshme me liderin e Serbisë të kohës, pra me diktatorin Milošević. Megjithatë, në parim është e drejta e qytetarëve që të protestojnë, dhe sa më shumë të protestohet, aq më shumë rritet ndërgjegjësimi i qytetarëve në lidhje me kauzat dhe rritet informimi i tyre në lidhje me këto kauza, qofshin ato historike ose të aktualitetit politik. Atëherë, zonja Beshku, ju thatë në krye të fjalës tuaj që jeni pro bashkëpunimeve rajonale, por për të arritur këtë, do duhet kurajo. Në fakt, edhe e marë në aspektin politik, se nuk do doja ndoshta t'ju fusja në emërtesa politike më shumë se sa në ato teknike që ju i njini shumë më mirë. Por edhe aktorët politikë thonë që janë pro bashkëpunimit rajonal, po çështja është që kur ka kontestim ka shtë madhë, si do duhet të shkojmë në rrugën e këti bashkëpunimi rajonal? Pra, e parë në optikën e një eksperti, si do duhet ne të kemi një bashkëpunim edhe më solid rajonal? Unë e shoh pikërisht që dhe ju e thatë, mundohem të shoh ftohtë edhe e bërës larguar nga palët. Dhe në këtë
drejtim, mund të them që kontestimet, përsa i përket kësaj nisme në konkretisht, janë disi të pabazuara konkretisht. Do më thënë, dhe nëse ndishje të gjithë temën, të gjithë iniciativën, të gjithë eventin, nga fillimi deri në fund, ishte një event shumë ku fol vetëm për bashkëpunim ekonomik, u fol për memorandumet, u fol për lehtësime në fushën e katër lirive. Pra, nuk ishte ndonjë arsye për të kontestuar, pasi nuk ishin të bënin me arsye historike apo të njohjes së Kosovës në vetvete, çështje që publiku dhe qytetarët i lidhin me njëra tjetrën, pasi, si që thash dhe në fillim, ka një emotivitet të lartë në perceptimin e kësaj çështje. Takimi ishte shumë teknik, ishte i bazuar në grupe ekspertësh të cilët pra kishin bërë punën e tyre përsa i përket anës teknike të marrëveshjeve dhe të memorandumeve, dhe disa herë gjatë takimit u përsërit ftesa për vendet e tjera që nuk janë bashkuar ende kësaj iniciative që t'i bashkohen asaj. Në ngërçi më i madh duket se është Kosova në këtë situatë, dhe në arsa e njëni ju pikërisht diplomacin, po themi, edhe marrëdhëniet që kanë shtetet mes tyre, si ftohet Kosova në këtë nisëm? Si e pavarur, si shteti pavarur, apo si pjesë e Serbisë? Nuk duhet të harrojmë diçka. Ballkani i hapur qëndron në një çatisht të madhe që është si procesi Berlinit, ashtu edhe CEFTA. Po. Pra, nuk është e vërtet që kjo nisë del jashtë këtyre dy linjave, apo i devion atyre. Këto janë kornizat e mëdha. Pra, në një farë mënyre, është një iniciativë që ka derivuar nga një projekt që në vetvete ka si iniciator Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian është iniciator gjithashtu edhe i bashkëbisedimeve Kosovë-Serbi. Oh. Dhe, si që kemi parë, sa herë që këto bashkëbisedime ngecin, krijohet një amulli edhe në çështjen e integrimit edhe në të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor. Në të tilla raste, politikat e ultimatumeve nuk qëndrojnë, nuk pinojnë, e pam me çështjen e 100% tarifave, të vendosjes së tarifave nga kryeministri Haradinaj, dhe e pam shumë mirë se si shkoi e gjithë ajo. Pra, në këtë kuadër, gjithmonë këndvështrimi im ka qenë që më mirë të bashkëpunohet, të flitet, sepse dhe në këtë mënyrë edhe çështja e Kosovës diskutohet, ju përplaset në fytyrë her pas here, edhe përfaqësuesve serb. Ju kujtohet e kaluara dhe në këtë mënyrë kritikohet ajo, se sa të arrim në bojkotime të nismave të tilla, apo në evitime, në shmangje, totalisht të marrëdhënieve diplomatike me vendeve të rajonit të Ballkanit Perëndimor. Në këtë kuadër, unë them që për Kosova në vetvete dhe njohja e Kosovës nga Serbia është një proces. Është një proces në vazhdim, dhe kjo nisë nuk e dëmton as pak atë. Më duket pak si fëminore. Prandaj ju pyetja, pra sepse pyetja më e madhe kjo është që si ftohet, si pjesë e Serbisë apo si e pavarur. Jo, edhe presidenti Vučić e tha aty që ne nuk kemi asnjë problem që Kosova të bashkëngjitet kësaj nisme, dhe të vendoset një marrëveshje se si do të rritet apo se do të quhet, siç ka ndodhur gjithmonë deri tani. Pra, ajo që dua të them është, më duket fëminore që kjo lloj logjike apo mënyra si hidhet në opinionin publik dhe si më pas perceptohet nga opinioni publik, i tipit që meqë Serbia nuk e njeh Kosovën, atëherë ne nuk duhet të bashkëpunojmë me Serbinë. Unë e shoh ndryshe dhe në këtë linjë dhe në këtë drejtim, në këtë rast jam në një linjë me nismëtarët e kësaj iniciative, që vetëm duke bashkëpunuar dhe duke folur dhe duke diskutuar, edhe çështja e Kosovës ndihmohet që të zgjidhet, çohet përpara dhe jo e kundërta. Ndalemi pak tek interpretimi, se me sa duket gjuha diplomatike është të jetë e vështirë për të kuptuar, ose në disa raste meren mesaje si pas interesave të gjithse cili. Pse them këtë? Në raport me edhe pjesëmarrjen e zotit Varlhej, që ishte pra në përmjet online, pjesë e këti takimi të mbajtur në Tiran. Pa tjetër që në një farë kuptimu duk si kura i dha mbështetje kësaj iniciative, por theksoj gjithë përfshirjen. Qëfar do të thotë kjo? Si e përkthejmë ne?
Po, nisma të tila, ndryshe në gjuhën e integrimit europian, quhen edhe nisma me bazë me karakter neofunksionalist. Do me thënë, fillojnë nga një bërthamë e vogël, dhe pas taj fillojnë edhe zgjerohen si në fushën e bashkëpunimit, ose të drejtave, ashtu edhe në fushën e numrit të shteteve që aderojnë në të. Kështu kanë nisur edhe vetë bashkimi europian. Që nga komuniteti i Çelikut dhe Qymburgurit në 1951 ishin 6 vende, edhe më pas këto u shtuan derisa kemi arritur sot në 27 vende, 28 minus 1. Pra do të thotë që edhe Kështu që nëse kjo nuk është dhe ka logjika e u Ballkan. Pra, nëse nuk ka tani në këtë moment ku jemi një përfshirje tjetër të Malit të Zi, Bosnjë-Hercegovinës ose Kosovës, kjo nuk do të thotë që kjo nismë duhet pengohet, duhet mbyll procesin në këtë moment të mos vazhdoj. Jo, absolutisht. Unë mendoj që disa vende të tjera shumë shpejt do të aderojnë në momentin që shihen benefite, ashtu si shpremton kjo nis, benefite në kuadrin ekonomik apo në kuadrin e lirive të tjera që është që janë qarkullimi i lirë i njerëzve, i mallrave, i kapitalit e tjerë. Të gjitha marrëveshjet, për shembull, po çojmë një gjë, të gjitha marrëveshjet nisin, fillon një përgatitje për marrëveshjet dhe startojnë në janar të vitit 2023. Po. Jo më kot, lihet një vit kohë për të përgatitur në mënyrë që të gjitha vendet dhe sidomos ato vendet që friksohen dhe shqetësohen më shumë me të drejtë, siç është Shqipëria në këtë rast, edhe Maqedonia e Veriut që në raport me Serbinë janë më pak të zhvilluara ekonomikisht, të përgatiten që në momentin që hapen tregjet, ato ti përballojnë këto tregje më me vendosmëri. Dhe ne nuk duhet të kemi frikë ndaj kësaj hapje, sepse nëse ne aspirojmë në një të ardhmë të jemi pjesë e Ballkan e Bashkimit Evropian, si mund të kemi frikë nga një hapje brenda për brenda, pra hapje në kuptimin e tregut, edhe të lëvizjes së mallrave të njerëzve të tjerë brenda për brenda rajonit. Atëherë, që mund të them që është shumë i mirë për të ardhmen tonë në perspektivë në Bashkimin Evropian. Ka shumë kontestim, ne tham edhe në kryet fjalës, zonja Beshko. Pikërisht nëse shkon paralelisht procesi Open Balkan me procesin e Berlinit, e aq më tepër më pas antarësimi drejt Bashkimit Evropian. Disa zëra e kundërshtojnë dhe mendojnë që këto kundërshtojnë njëra tjetrën dhe bëhet pengesë Open Balkan për të shkuar drejt Bashkimit Evropian dhe nëpërmjet Open Balkan është rihet kështu homogjenia serbe e tjerë e tjerë. Në fakt, qëndrojnë këto konkluzione? Atëherë, Serbia është pararoj, vjen mbas Malit të Zi në lidhje me integrimin në këto momente, në lidhje me kapitujt e hapur e të tjerë. Po. Kështu që me shumë gjasa, Mali i Zi edhe Serbia do t'jenë të para që do aderojnë bashkimin Europian në kuadrin e Ballkanit Perëndimor. Në këtë moment, nëse kjo nisë në shkon mirë, si që shohë unë të paktën, do të thotë që në momentin që Serbia do t'jetë pjesë e BE-s, atëherë interesi i saj për importe të lëndës së parë apo të mallrave të tjera nga vendet e rajonit do të jetë më i lartë. Duke qenë se të gjitha këto importohen shumë shtrenjt nga BE-ja, do ta shohim pra se si një avantazh. Ndërkohë, gjatë gjithë kësaj faze përgatitore, gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor do të kenë kohë që të perfeksionojnë ato që quhen avantazhe konkurruese. Çfarë do thotë avantazhe konkurruese? Dhe këtë duhet ta kemi mirë të qartë dhe në mendje gjatë gjithë kohës. Do të thonë që ne të perfeksionohemi në ato prodhime mallrash ose në ato mallra importi, eksporti, që janë të konkur, që me të cilat konkurrojmë fort në treg dhe të cilat janë të kërkuara nga jashtë, që janë për shembull bimët medicinale, gështenjat apo. Kështu që në këtë aspekt, pavarësisht se Serbia është vendi më i fuqishëm për momentin ekonomikisht, ne mund të konkurrojmë me disa aspekte ose disa fusha që përbëjnë pikërisht pra që janë këto, përbëjnë avantazhet konkurruese të vendit tonë. Nuk do ta konkurrojmë Serbinë, fjala vjen me diçka, me një mall ku ajo është shumë e fortë. Oh. Dhe në këtë mënyrë krijohet ky lloj kompensimi, pra tregjet fillojnë edhe ekuilibrohen. Tregjet ekuilibrohen. Patjetër që kjo duhet bërë hapja me shumë kujdes, me një strategji të veçantë dhe për këtë unë dua të besoj që grupet e punës janë të ndërgjegjësuar edhe duhet punojnë fort.
Qartë, mirë, Beshku ju falenderoj për kohën dhe gjithë çfarë diskutuam së bashku. Nëse nuk dëgjohemi, ju uroj festa të mbara të gëzuara. Faleminderit edhe për ju.